Inisa, çfarë ke mësuar më shumë për veten tënde, për jetën tënde duke qëndruar brenda shtëpisë Big Brother? Unë kam thënë shpesh sa herë që gjendem këtu në këtë dhomë të kuqe që nuk e besoja se do të kthehesha te vetja siç jam kthyer dhe nuk e di sepse jashtë kjo duket si e pamundur. Kam mësuar që është kaq e thjesht dhe të vjen në mënyrë kaq organike të jesh një njerëz i mirë. Ta zbulosh brenda vetes dhe ta nxjerrësh në një mënyrë apo tjetër, ta flasësh apo ta flasësh më pak këtë njeriu e mirë, këtë njeriu e përmbajtur, këtë njeriu e duruar, këtë njeriu që tani për shembull ose që më parë nuk e ke kapur për dorë dhe tani nuk do që t'ja heqësh më dorën. Dhe kjo më erdhi këtu në këtë edicion, as nuk e prisja. Dhe jam shumë e lumtur për këtë. Jam vërtet e lumtur. Marrëdhënia me babain tënd, ka qenë një marrëdhënie e vështirë. Gjana më vazhdon të jetë përsa kohë ti thua në klip që unë nuk e di se... Nuk e di. Çfarë mendon ai për qëndrimin tënd, për ty, edhe për Inisën që e shikon nga ekrani, si që nuk e ka parë në një herë, 24 orë në 24. Cilat janë meraqet e tua, Inisa, se e shohë që sa herë që fletë për gonin ka një... Ka një breng... Ka një breng, se... Qiko, e vështira, do me thënë, janë këto dashurit e mëdhaj që janë shumë të vështira dhe ti flasë dhe ti nxjerë nga shpirti. Ai është si që jam unë për të pika e ti e dobet, aji është për mua pika i me dobet. Dhe aji e di, kur unë e kam shumë të pa mundur, më mblidhe të gjithë shka në këtu, të trëndafili. Dhe nuk këlltitem dot. Unë duaj që aji tjetë krenar, e kupton. Duaj që ta kuptoj që çdo ditë unë jam mirë, çdo vit bëhem më mirë, dhe që ndoshta nuk është larg ajo ditë, për siç ka qenë larg në këto vite, ky definicioni i mirës, që më vjen kaq befas në jetë nga ky Big Brother. Edhe kam shumë reagonin, në fakt. E di? Shumë. Pash me rakë sa ke edhe mamin. Shumë. Kevin, Anajsin. Mami dhe në pension për pak ditë. Po zotë, po si është ajo t'i ledion. Ajo... Vërtet? Po. Ashtu, nuk... Do me thënë, natyrisht që do vazhdoj të meret me gjëra. Po, po. Nuk e di... Oke, se... Nuk e di nëse do vazhdoj të bëj arkiviste në Akademinë e Shkencave si që bënë, po... Po për protokolaren e parët. Po... Okej. Ose në base do t'i dedikohet pikturës me kod plot... Po, mendoj që do t'i dedikohet pikturës me kod plot, edhe... është në prakt qelis një ekspozite që unë duhet t'ja kuroj dhe... Dhe me zi po presë, kështu që t'ka gjithë kohën e botës për të më parë dhe mua... Me qëra fjallat e kjo... Kemi një... preview të vogël të kësaj ekspozitës. Seriozisht e ke? Po nuk e kemi aty brënda në shtëpi. No, dakord. E kemi në një ambient tjetër të shtëpisë dhe nëse ti do, do vish me mua dhe të shkoj ta tregoj. Pa tjetër, ku dalim nga këtu? Atere, dil nga hyrja kryesore e shtëpisë, hap derën të majtën tënde dhe dil ande nga hyre në natën e 13 janarit. Oke. Okej, ndërkohë që Inisa do të merret nga makina që do të çojë pikërisht në vend, ne komentojmë pak, sigurojmë që nuk dëgjohem në shtëpi me Arbrin dhe me Orin për rrugëtimin e Inisës. Ka qenë një rrugëtim interesant dhe për të shumë i rëndësishëm, se në fund të ditës
Pavarësisht se loja, çmimi e tjera me radhë, po rrugtimi personal i secilit. Mendoj që në pjesën më të madhe të situatave, me të mira dhe me të këqija dhe vetaj Nisa ka qenë e vërtet. Dhe sigurisht që brenda këtij formati, në të gjithë kushtet se si ka ardhur jeta i Nisës, është risk të nisësh dhe një marrëdhënie tjetër brenda Big Brother. Por që për hir të vërtetës është e vetë një marrëdhënie që është aktualisht brenda shtëpisë. Nuk është e lehtë të shfaqësh emocione me publikun brenda shtëpisë Big Brotherit. Mendoj që njerëzit tek raporti me Nisën janë të ndarë, ca e duan, ca se duan, sipas sjelljes së vet, apo mbi të gjitha, mendoj që ka qenë e vërtetë në lojën e saj. Okay. Ori, ndërkohë që Ilnisa na dëgjon, më thon se ka kufjen e vesh, po. Ilnisa, deri tani duhet sikur. Ti fol sikur s'na dëgjon. Okej, jo, e ndrova pak. Mos ta kisha thënë, ha. Por, këtë do ta thoja gjithsesi, ajo mendoj që ka treguar vetëm 2-3 nga ngjyrat që ka si personazh, jo vetëm mediatik, por edhe si njerëz në të përditshmen e saj dhe në marrëdhënie pastaj me të gjithë njerëzit e tjerë. Kështu që do doja të kisha para atë pikturën që s'ja pam dot, por ndoshta do kemi raste. Ndoshta do kemi raste, mbase është këtu ku do ta çojmë tani. Ilnisa, më dëgjon? Po. Dëgjova dhe pak Orin, në fakt. Ori, do të vi. Ajo që do të na çuditë të gjithëve. Përgjimi është në prag të shpërthimit. Okay. Tani, ti e duke shkuar të ky ambienti që nuk është larg prej shtëpis, është afër, duhet të kesh pak durim. Pa tjetër, gjithë durim në botës po kam tu. Vetëm, më thonë gjithashtu që duke qenë se rruga është një qik me gropa, duhet të mbash fort si që po mbash. Të mbash. Okay. Po të ra, kufja nuk ka problem se kufje gjejmë sa të duash, mjaftë mos biesh ti. Ok, je shumë afër, je shumë afër. Ok. Wow. Ka emocioni. Se për pak të lova të qaja, që më dukë një tindja e kotë. Shpar vëllaj i matë. Atere, Ilnisa tëftoj që të zbresësh dhe të ndimojnë vajzat e produksionit. Dhe dion dhe njerë, më falë. Tëftoj që të zbresësht të ndimojnë vajzat e produksionit për të futur brënda dhomës ekspozitës, e cila të regon pak nga ato që mase mund të jetë ekspozita e madhe kur ti të dalësh nga shpia e vlajt madhe. No, daj. Nuk mund të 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 U bëfshim vjetë që jam. Ja ku e të mbulen, sa po e bërë. Ja ku e të mbulen në shpinë. Në shpinë. Ka përkëni marë në shpinë për të mija, o dozë. Në shpinë që jemi bashkë, koltuku, që unë të presë kur ti këtheshe nga shërbimet, nga gjirimet, deri vonë, më duke shmirë, pak e shëndeshme, po s'ka gjë. Pak, po s'ka gjë. Nuk ka gjë, absolutisht. Le dion më mbrëma. Zonja Moza, mirë mbrëma. Aman të lutëm e këto komente të aqë, duan të aty brënda. Mirë se erdhe në Big Brother. Falenderit shumë që zgjodhej që të vije për defindjen e vajzës, edhe 100, edhe 100, edhe në dasëm. Falenderit shumë, Le dion. Shumë emocionuar, te për mirë njohës, për juve, për
produksionin për vllajën e madh që na mundsoni takimet me të shtrenjtët tan. Jam të gjithë ne që vim këtu jemi vërtet të emocionuar, por mirënjohja duhet të jetë e pafund. Unë kisha 50 ditë që se takoja Ilisën. Ilisa, fatur në dorë. Jam Petrira. Ajo në fakt... Jo, jo, se është e fort kjo, ledion. Si që dhe... Nuk dridhet letë. Si që dhe vure re, është një copës dhe e shtëpisë tënde. Janë... Libra, orendi... Ja, këtë bëm produksioni juaj. E zbraz shtëpinë e sjellë këtu. Jo, jam me fasua. Ju kemi hapur punë, zonja Moza, në ndjeni. Dgjo, Ilisa, mund të marrësh me vete një objekt, për, jo libër, po një objekt mund të marrësh me vete nëse do duash. Okay, edhe uroj vërtet të jesh çmallur me mamin në këtë takim që sido që ofë të është i shkurëtër. Mami Moza, nuk e diavë na dëgjuat në kohën... Të lutem. Po. Të mund të paktën si nën që jam, mund të jap një këshill të vogël Ilisës në lidhje me lojën. Patjetër. Një këshill të vogël. Jo me lojën, prit një sekond. Se ai quhet informacion nga jashtë. Jo, jo, jo për lojën, po vërtet dua ta shoh Ilisën të fortë. Okej. Dua ta shoh Ilisën që të japi ato mesazhe që ajo ditë japi bukur. Dua ta shoh Ilisën që të flasi për atë bujkun, për atë që bariun që ka kapur malin, për atë që mje lopën dhe qohet në pesë të mëgjezit, dua ta dëgjoj Ledion, në nuk e kam dëgjuar, unë nuk e di. Dhe këtë ta them ty, gjithë shqiptarve dhe Ilisës, balazi, sepse Ilisa ka shumë për të dhënë. Ilisa ka shumë për të dhënë, jo se është vajza ime, po vërtet, duhet t'i japi ato mesazhet që na bëjnë mirë të gjithëve. Më vjen mirë. Ato mesazhet e këtyre njerëzve të thjeshtë. Më vjen mirë Ledion, sepse unë për vet po, po. Shiko, edhe unë mundohem zonja Moza, po s'më dëgjojnë. Ka mesazh për të dhënë. Okej. Jo, e unë e di sepse të kam ndjekur Ledion që e ke bërtitur gjithmonë këtë fjalë. Dhe vërtet e them. Sepse aty vërtet të rëmben ai emocioni, ai momenti, por gjëja më e rëndësishme, ashtu siç bëni ju jashtë, që me mish e me shpirt punoni për këta dhe këta duhet punojnë shumë për ta bërë akoma më të vlerë këtë televizion kaq fuqishëm sa jeni ju. Këtë televizion vërtet dhe u lënës në media shqiptare. Atëre, unë kam një merak, një merak që e kishte dhe Ilisa, edhe e tha edhe te klipi, që lidhet pak me bashkëshortin tuaj, me babi Gonin. Dhe me meraku Ilisës është, a është ai më i qetë tani që e shikon Ilisën aty brënda, dhe me thënë, a ka ca përgjigje, që në basë si kishte kur ishte jashtë? Atere, të gjithë e urojnë Ilisë në përditëlindje, vllai, babi, nëna, Tezja, Roni, shoqet e veta, Gjilda, Sajmira, Doneda, që vërtet i përshëndes shumë, dhe babi Goni ndihet mirë, por kjo duhet ta bëj ende më krenar. Do me thënë e presim shumë më shumë. Dëgjo. Juve mirë bëni që prisni më shumë, po tani duhet thënë, jeni edhe një çik me kërkesa shumë të larta, ëh? Se Dëgjo. Unë ajsa i kam dhënë lirin Ilisës, ja ku është këtu, ajsa ja kam dhënë lirin, nuk ja kam dhënë më kotë. Kam parë diçka ndryshe tek ajo, prandaj ja kam dhënë lirin. Edhe kur ka gabuar, prapë kam mbështetur. Por gabimi për këdo duhet bëhet një mërsim i vyer, që t'ja dish rëndësinë asaj që ke humbur kur ta kapësh sërish. Dhe unë gjithmonë Ilisës, krahas kërkesave që kam pasur se kjo kaçar jep,
ka një potencial, ka një intelekt, është rritur mes librave, ledion. Dhe këtu, si që she, libra, bojra, piktura, jo se është vajza ime, po kjo gjë është e vërtet. Jo se është ime bi. Atere. Është e vërtet. Por këto libra duhet i vej në shërbim, në mesazhin që përcjell tek njerëzit. Qartë. Jo të bëj ato metaforat që mund të thonë. Por, kuptohet, dia përcjellet edhe në forma të thjeshta. Kemi tani momentin që juve duhet të përshëndeteni me njëra tjetrën, por përpara surpriza nuk mbaron pa ardhur ajo. Se... Mos e vrit mendjen, mos e vrit mendjen për kufjen. Anajsi, mirëmbrëma. Shumë e lumtur që po të shoh. Por fun Gjiledionit. Përshëndetje. Po përshëndetje, po ti qen kërke alamet zonjushe. A e ke praktikuar pianon apo jo? Po të shoh nga. E ke praktikuar pianon? Jo, pra, pianon, a e ke praktikuar? Një nga pjesët që më pëlqen dhe një nga pjesët që kam mësuar është Rush E, sepse ajo është dhe vështirë, po mundohem, po... O, jeta ime deri... që mundohem ime të duar. Po ti, do shkosh deri në finale, kështu që unë deri atër do të kemë mësuar. Talishti? Po. O, jeta ime, o, zëtë i madhe, o, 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 O Ledion, që nga bërë e Ledion? E di. Që më bërë e mërë Ledion, më bërë e mërë vëllaj i madhë. Dhe që shma e keqa është që do më duhet ju ndaj tani? Po shqipa tjetë, Ledion. Po zotë. Disha. Barova, barova. Barova, më të mirë. Po zotë. Anais, faleminderit shumë ty. Zonja Moza, faleminderit. Me djoj, besime dhe dua të angjullë një fjali vërtet për ty, që unë e ndjej dhe e them, je artist në atë qka transmiton, ti e di që është artisti, i kalon kufit e zakon. Faleminderit shumë. Me djoj të reshu. Faleminderit shumë, ju përqafoj të dyjave. Elisa, më duhet të kthesh në shtëpi, e di që është shumë e vështirë, për më duhet të kthesh. Zonja Moza, juve prisni aty. Të uroj më të mire, në? Baj e këtë? Vazhdo këshu. Klime këtë sa të vjumë. Të
Ua, e dhe unë. Edhe një. Mami, sa më gjerë. I love you. I love you. Okay, ndërkosh. Ore. Ndërkosh që Elisa kthehet në shtëpi. Arpër, si është vajza? Është shumë mirë, po sa herë takojmë kujtohen këto banorët që i shoh aty në shtëpi dhe janë të fortë që rrinë larg fëmijës kaq shumë për zotin. Si Nisa, si Legiona, si Francesca janë si Juli, janë shumë pak në shtëpi se janë të gjithë me lot. Më hapni pak lidhen me shtëpi, ndërkohë që Ilnisën e shoqërojmë edhe me planet duke u kthyer në shtëpi, shkojmë pak në living. Hey, yje, jam me ju. Hey. U kputëm. E di, edhe ne këtu në studio. Ledion, dua edhe unë një gocë. Po bojë, e pa ti zgjidh me kë se flisni për Ilnisën. Flisni për Ilnisën. Juli. Yes. Të them një gjë të lezetshme që të nxjerr pak nga kjo gjendje, se e kuptoj që, domethënë, ti e di, ata që bëjnë humor, mënyrën më të mirë për të kaluar një gjendje të vështirë është të merren me një shaka. Ervin Gonxhi kur doli nga shtëpia dhe bën një intervistë. Edhe i kishte thënë e shoqja. Ua, sa mirë që erdhe, të kishte marr malli për mua, besoj. Jo. Për fëmijën, për fëmijën, se për ty. Për djalin. Tani, sa e që shohim këto skena, sigurisht na bëhet qefi, edhe për Ilnisën konkretisht, edhe për gjithë ata, edhe për Vinin atëherë kur takoi djalin, edhe na kujtohen fëmijët tanë që i kemi ditë pa i pa, se edhe për mu për shembull është hera parë që rri kaq larg tyre, domthonë nuk di. Por dëgjoj, me siguri janë duke të parë tani, kështu që foli sikur po i flet, se e disa e bukur është si gjë kur se të mit flen shumë herët, edhe nuk i them dot gjë, okay. Po juve mund ta shfrytëzoni se i keni fëmijët e rritur. Okej, okay, atëherë si fillim kam dëshirë ti uroj 8 marsin tre vajzave të mia mamas bashkëshortes. Foli në emër, e ke parasysh kur të flet televizori? Po, jam ti the mami Rozi, se më shef Roza, mami Rozi gëzuar. Armanda, zemra ime, gëzuar të dashuroj. Rena, të ka babi zemër. Ediona, Ledion. Mund të bësh të njëjtën gjë me mikin. Foli si kur e ke për balë. Edhe kur e pash Ilnisën bashkë me Anajsin, të betoj mu duke si kur takova gocën. Ndaj për i shikoja dhe për i qaja. E vështirë është duke si kur nuk kanë kaluar shumë kohë, po me të ndrejtën, po më plasë shpirti për të takuar. Miki mami të do shumë. Ti e di që unë qaj, kështu që mos u mërzit edhe forca në shkollë. Francesca! Sa është djali tani? Sa është bërë? Një vjeç e gjysmë. E gjysmë, është i vogël, është i vogël. Dëgjoj, çfarë do bësh ti? Do t'i thuash një gjë që ta regjistroj bashkëshorti si audio në televizor edhe t'ja luaj nesër. Okej. Kështu që foli në emër, Charlie thuaj kështu. Para se ta them, duhet të them vetëm një gjë që kur i shohim këto momente të bukura, ne kuptojmë realisht se sa me fat kemi, jemi që kemi familje të mrekullueshme që kujdesen për bebat tanë dhe na mbështesin në ëndrat tona dhe në gjithçka që duam, ne jemi shumë e fat.
Charlie, zemra mamit, të dua shumë. Gjdo natë, kur mbyll syt, shoh fytyrën tënde. Meriton ti, dëshiron të thuar diçka djalit. Në fakt, unë mbajta vetën shumë gjatë kohës kur e pash Ilnisën, një zonë e vërtet, mami saj edhe anaj si një princeshe vogël që më ka folë shumë, u gëzova shumë, edhe që i pash, edhe që Ilnisa e hoqi mallin, unë larin uroj që është mirë për dallim nga gjithë këta që kanë, si i kanë pa fëmijët e tyre që 56, si kanë pa që 56 ditë, unë ka 5 muaj ose 6 muaj që se këmë pa djalin, edhe i uroj që është mirë, shnosh e për rritët. Sara, kam vetëm 2 javë këtu, por realisht është hera parë që kam nejt kaq larg vajzës time. Shpresoj që më ndjek në televizor, e di se sa shumë mund t'i mungoj, ajo më mungon shumë, dhe dua t'i them, Helena, je jeta ime, je forca ime, të dua. Julia, t'japim Ilnisës. Mirë se ardhje në Ilnisës një herë, edhe pastaj... Shkon surpriza. Po, jo, jo. Se të jo, jo, jo. Po.